Zemra ime më thot të kthehem Prishtinë, të kthehem Prishtinë, të kthehem Prishtinë. Zemra ime më thot të kthehem Prishtinë, të kthehem Prishtinë, të kthehem Prishtinë. E, Fadil, IT, diçka që ashtu punon. Po. A muni ju me i nalë qëto sulmet që kanë me ndodhë prej Rusie, me na u përzi në zgjedhje, jo kështu. A jeni ju qajo barriera, a doni me bo qashtu një sen, a? Po, A guxoj me të veta, se mos jeti farë Qa është kjo pyetje? Gjë, po kjo pyetje për po vër për Jo, presionet pej tutës dyta. Rusisë, pej nej tutët tjetër, a? Po, Allah na ka rrok tuta, në unë s'po di ça me Po, s'po thonë. di na, as Tu tu përgjigje. anej, tu tu knej, tu tu pej virusat, s'po di tash. ç'a me thonë. Po mendoj. Po dhe. Kështu që na sa i përket kështu ne kisha propozuar është kohë e lajmeve, Bash ora 8. ora 8, Edhe? pi japëm një par lajme unë e Bojari, kena përgatit. Një ren lajme pimshoni, Një ren a? lajme, po, kishme. Atëherë unë edhe Miria dhe Lora kena mu tërheq pak se... Valla, lajmet po japëm tash ka korrespondenca Lajme ku me diçka. E, po, Nderues të shikuar, mirë mbrama, përshëndetje, po lapim dhajmet. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u takua me përfaqësuesin e BE-s Lajslav Molliçak, ku ky i dyti tha se dy vendet duhet të kenë sjellje të ndërnjohta me Republikën e Serbisë. Me 22 kundërvota pro dhe 11 depovota për miratuan këmbjen për rimëkëmbje ekonomike me kalim të qëllimit të krizës të shtrajmillit të elektrikës energjike. Ministri i Liburnit të Alisë dhe Mjedisit dhe Hapësinikimit Planifikor u takua sot me homologun e Suedisë, Bjorn Javidson, ku arritën një marrëveshje ndërmjet të dy dhënjeve dhe theksuan se Kusia dhe Suedova janë dy vende mike. Ministra e Ministrisë së Jashtëpunëve të Jashtme, Gërnika Dovalla, sot u takua me delegacionin e bashkë atdhetarëve me ç'rast u dakorduan për da investime dhe nga atdhesporat dhe në biznesin e sektorisë. Ndërkaq që Ministri i Financave dhe Transfereve Moran Hekurati sot miratoi pakon për ekonomikëmbje e rimëkëmbje në vlerë prej 14.125 cent milion euro. Për dhënien e neseve në të gjitha bizet e bizneseve të vogla për të gjithë pagim tatuesit e Kosovës. Moti, sipas Institutit Meteorologjik të Kosovës, tundi në vendin ton vend do të mbaj kryemoti pjesërishëm me kryebumbullim dhe kryevetima të ndryshme dhe vende me bluska fore. Në viset malinore kodrinore do të ketë dendje të reshura shiu dhe bubufrym, temperatura do të turej prej 6 deri ajo më e dita e lartë deri në 10 gradë Celsius. Po, ndërysht të shikuar, këto ishin lajmet shkurt. Lamë lajme. Ishte kënaqësi shumë që isha mysafir dhe besoj që do të vazhdojmë absolutisht që të jemi Po, më bashkë. shqipë, është në shkolla. Edhe po shkojmë me një parodi, na kena mi u dur trokit edhe me ngu që apo na thoni aty. Po, Tani, okay. Çka ndodh në të ardhmen? Teksti është i Fadilit, Po, teksti është i muzikën jami. e ka bo Fitimi me Yllin. Unë e kam kënu, Fadili e ka kënu pak kështu. I ka nejt. Po. E po bukur shumë, atëherë. Me që në pikat forta. Neve po ja ulom skenën, ju falenderojmë shumë nga zemra, ishte kënaqësi që ju kishim musafir. Ishte kënaqësi edhe për ne. Edhe do t'ju duartrokasim shumë. Faleminderit. Ej, lulëzoj thirra, lulëzoj kaqa, kur su në thot se unë u knaqa. Me të shtru tokën me lira, si me një po gjana t'mira. Ju ka hapë rruga të keqit, kena hyrë shekull të dreqit, vjen me vjeto në krevet, s'dihet nesër çka na pretet. Vjen. me fjeto në krevet S'dihet nesër çka na pret. Hej, këtyne herë nuk jemi tut Sot asgjo s'është e sigur Shibi dibi daj daj, shibi dibi daj Në tona anë sulmohet shneta Bashkë me to edhe kuleta Shibi dibi daj daj, shibi dibi daj Kohë e keqe e lingsina E virusave dhe vaksina Me gjarpni o e me rishna Me mickoja e lakuriqa Me gjarpni o e me rishna Me mickoja e lakuriqa. Hej, në pranverë fillim të stinës Një virus na u nis prej Kine Një virus o pa simptoma Na kthej mrapa dhe t'ka troma. Humbën paret, humbën punat Nis biznisi me sapuna Plot me teste rena, rena Pik të ditës me net mrena. Plot me teste rena, rena Pik të ditës me net mrena. Hej, shkon virusi dhe harrohet Kur pa prit diçka lajmërohet. Shibi dibi daj daj, shibi dibi daj. Dilni është mos rrini mrena Kanë me sulmu aliena. Shibi dibi daj daj, shibi dibi daj. Kamera diçka prej qiellit Keme ec me çadrat hekrit Keme net nëpër tunela Me bo dosma nëpër shpella. Keme net nëpër tunela Me bo dosma nëpër shpella. Hej, kalon jeta ka dal dale Tani vjen ngrohja globale. Shibi dibi daj daj, shibi dibi daj. Çohen vole, çohen reka Me shku n'pun more me dysheka. Shibi dibi daj daj, shibi dibi daj. Restorantet nëpër luma Musafirt me nejt me guma Vend e kerreve o me villa Do të vozisin krokodila. Vend e kerreve o me villa Do të vozisin krokodila. Hej, ka që vogël ka me bota Tash po sillet veç n'dy rrota. Shibi dibi daj daj, shibi dibi daj. Sa më para shkon njerëzia As më shumë humb siguria. Shibi dibi daj daj, shibi dibi daj. Do të ikim prej insanit Do t'i lakmojmë veç çobanit. Qa ma doni via via Ke me fjet veç mi qatia.